Duke parë sot, në zhvillimin global, i zhvillim shumë i madh, që i ka te i galu gjithë kufit e logikës njërzore, e gjithë kjo të regon që është zhvillim nga aspekti material, për nuk është zhvillim në aspektin shpirtëror. Pra që do thotë, se kur ka një zhvillim në aspektin material dhe jo zhvillor dhe jo shpirtëror, ka një loj mos ekuilibri midis mos një mos ekuilibër tek njeriu, sepse njeriu Zoti Gjellegjelalu e ka krijuar midis dy gjërave, materia dhe shpirtëroria. Dhe në momentin që i jepet përparësi materës dhe jo shpirtërores, atëherë fillojnë dhe zhvillohen disa sëmundje shpirtërore që do thotë në këtë rast që është ankthi, që është depresioni, që janë streset të cilët i japin ndikimin në shpirtin e njeriu. Dhe këto lloj sëmundje shpirtërore varet më pas se si demonstrohet në karakterin e njeriu. Dikush e demonstron duke u vetvrar, dikush e demonstron me atë formë dhe mënyrën e tij, dhe çfarë ndodh? Raste të tilla kjo fillon dhe përhapen që për të qetësuar këtë situatë, çfarë ndodh? Me duke përdorur kokra ose duke përdorur ilaçe për qetësi ose gjumë. Nuk funksionon kjo ke besimtari, ai i cili e beson Allahun xhelel xhelaluhu. Besimtari nuk mund të ketë depresion që e dëmton jetën shpirtërore të këtij njeriu. Po, thonë dietarët, kush janë shkaqet të cilët bëjnë ose ndikojnë dhe e zhvillon këtë lloj sëmundje që është ankthi apo depresioni tek njeriu? Janë shumë, neve do qëndrojmë këtë disa shkurt. E para është besimi i dobët që ka njeriu kundrejt krijuesit gjithësisë. Pra, besimi i dobët, gjithmonë shejtani është më i fort tek i besimtari i dobët, i cili e bën njeriu që jeta e tij mos jetë gjithmonë mos jetë e lumtur ose jeta e tij mos jetë e natyrshëm dhe e pastër. Pse? Sepse shejtani kërkon për njeriu që të jetë gjatë gjithë jetës tij të jetë në atë gjendje të ankthit, depresionit, stresit, se duke qenë i tillë nuk mund ta bëj jetën natyrshëm dhe jetën e mirë. Pra, do të thotë se në këtë rast besimi i dobët i krijon situata të tilla. Dhe thot Zoti Gjellegjelalu në një ajet kuranor, thot cilindo mashkull apo femër që kryen vepra të mira, duke qenë besimtar, ne do ta bëjmë që të kalojë jetë të bukur dhe do ta shpërblejmë sipas veprave më të mira që ai ka bërë. Pra që do thotë, ai i cili beson dhe bën vepra të mira, si rezultat i saj Zoti Gjellegjelalu do ta bëjë që ky njeri të ketë një jetë të mirë, të bukur dhe të rahatshme gjatë gjithë kohës së tij. Prandaj besimi forcohet duke vepruar vepra të mira, duke u larguar nga mëkatet dhe gjithashtu duke prezantuar në ato vende të cilët ka vlera, ka mirësi apo në ato shoqëri të cilët zhvillohen mirësitë dhe besimi. E dyta, të cilët e dëmton ose i krijon njeriu ankthin dhe depresionin, është frika që ka njeriu për jetën ose frika që ka njeriu për rrezikun. Që do thot njeriu ka frikë se do vdesi. Dhe në të njëjtën kohë, kjo lloj frike shoqëron se njeriu mendon se nuk do ta marrë rrezikun e tij. Do të kuptojmë se vdekjen, jetën apo vdekjen, apo rrezikun e ka Zoti Gjellegjelalu në dorë. Dhe Allahu Gjellegjelalu ja ka caktuar njeriu jetën e tij, vdekjen e tij, rrezikun e tij para se të dalë në jetën e kësaj bote. Pra për ne është vendos. Ne nuk kemi pse të stresohemi me ky aspekt. Ajo që neve na bën që ne duhet të jemi në punë dhe duhet të jemi në lëvizje, është që ne këtë jetë që Zoti na ka dhënë ta shfrytëzojmë për të bërë vepra të mira. Po të mendojmë se apo do vdesim tani apo do vdesim më vonë apo nuk do fitoj rrezikun, nuk largohet askush nga jeta e kësaj bote pa u plotësuar rreziku i tij. Kështu thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në hadith. Prandaj Allahu Gjellegjelalu kur thot në ajetin kuranor, vërtet Allahu është furnizuesi i vetëm, i fuqishëm dhe i plot pushtetshëm. Pra Zoti është ai i cili i furnizon krijesat e tij. Dhe në momentin që Zoti Gjellegjelalu i furnizon krijesat e tij, kjo nuk do të thotë që ti duhet të rish. Kjo do të thotë që ti duhet të punosh. Duhet ta kërkosh dhe ti marrësh ato shkaqet, sepse Zoti në ajetin kuranor thotë, ai ju a ka bërë tokën të përdorshme. Andaj esni në përviset e saj dhe ushqeuni me të. Pra merrni shkaqet që ju të ushqeheni me të. Kurse në ajetin tjetër kuranor Zoti Gjellegjelalu thotë, Allahu i mjafton kujdo që mbështetet tek ai. Pra ne e dim që Zoti Gjellegjelalu e ka rrezikun në dorë,
atëherë mbështetju Zotit, merri sebebet dhe do të vi risku dhe skepset ti njeriu ose besimtarit ket ankthin apo depresionin apo bobos do të vi më risku. E ket garantuar prej Zotit për sa kohë ti merr veprimet ose i merr ato shkaqet se Allahu xhelel xhelalu do ta japi. E treta është fatkeqësit ku njeriu përballet në jetën e tij. Kur njeriu përballet me fatkeqësi të ndryshëm, çfarë ndodh? I krijon atij ankthin, i të krijon atij depresionin. Jo, nuk do të funksionojë këi besimtar një fenomen i tillë. Duhet kuptojmë se njeriu në jetën e kësaj bote, Allahu xhelel xhelalu na ka treguar ne se kshu e ka ndërtuar Zoti njeriu në jetën e kësaj bote kur thotë o ti njeri, inneke kadihun ila rabbike kadhan fe mulaqi. O ti njeri, ti punon dhe përpiqesh në jetën e kësaj bote, për mirë apo për keq, nuk ka lidhje. Po Zoti e ka ndërtuar dhe e ka krijuar njeriu që në jetën e kësaj bote ai përpiqet. Por thot, përpjekja jote do të shikohet ke Zoti jut, do të vlerësohet, për mirë apo për keq. Pra që do thot, në këtë botë ne do përballemi me shumë situata. Dhe Allahu xhelel xhelalu do ta sprovojë njeriu me forma të ndryshme, me vdekje, me humbje pasurisë, me smundje, por thot në fund fare, përgëzoi ata durimtarët të cilët thojnë ne jemi të Zotit dhe tek ai do të rikthehemi përsëri. Pra që do thot se besimtarët do të kuptojë që Allahu xhelel xhelalu kur sprovon robin e tij nuk dëshiron ta shkatërrojë atë, përkundrazi. Dëshiron që ai ta ngrejë në grada të larta dhe ta forcojë atë si krijesë që të përballet me situata dhe me sfida të ndryshme në jetën e kësaj bote. Për ne thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam i hadith, çdo gjë që i ndodh besimtarit është vetëm mirë për të, nuk është keq. Kur i ndodh fatkeqësia, duron, thot është mirë për të. Kur i vjen e mira, falenderon Zotin, përsëri është mirë për të. Prandaj thot një hadith tjetër thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, në çdo situatë që besimtari në këtë jetën e kësaj bote ka dhimbje apo ndesh edhe përballet dhe ka dhimbje në të, thot ta di se Zoti xhelel xhelaluhu i ka fshi një mëkat dhe ka ngrit në gratë. Sa që i thotë Abu Bekri, o i dërguar i Allahut, edhe gjemi që i futën në trupin e tij, që ai lëndohet, thot edhe gjem që lëndon këtë njeri, thot tek Zoti xhelel xhelaluhu për sa kohë është besimtar, tek Zoti ai njeri i është fshi një mëkat dhe është rrit një gradë lart tek Zoti xhelel xhelaluhu. E katërta, kush janë ato ose nga gjërat të cilët njeriu i krijon ankthin dhe depresionin? Janë mëkatet. Mëkatet është një nga fenomenet të cilët realisht Zoti na ruaj je krijon njeriu depresionin, ankthin, stresin, sepse realisht këtë dëshiron shejtani që ta zhysë njeriu në mëkate dhe në duke vepruar këto veprimet që bin kundërshtim me Zotin xhelel xhelalu patjetër që e dëmtojnë shpirtin e besimtarit dhe i krijojnë atij smundje shpirtërore që e shkatërrojnë atë përbrenda. Prandaj thot Zoti xhelel xhelalu në ajetin Kuranor thot, çfarëdo fatkeqësie që ju godet është si pasojë e asaj që keni bërë vetë, thot Zoti xhelel xhelalu. Pra ai fal shumë krijuesi i gjithësisë. Apo siç thot në ajetin tjetër Kuranor kur Allahu xhelel xhelalu thot, shkatrimi në tokë dhe në detë është shfaqur si pasojë e punëve të juaja, thot Zoti xhelel xhelalu. Kështu thot, që Allahu do t'i bëjë të shijojnë pjesë nga ajo që kanë punuar me qëllim që ata të kthehen dhe të përmirësohen. Pra Zoti xhelel xhelalu kur ndodh një fatkeqësi tek njerëzit është sepse ajo e para ka ardhur si pasojë e durve të njerëzve. Dhe e dyta është që Zoti xhelel xhelalu me një pjesë të saj dëshiron që njerëzit të reflektojnë kur ja sjell këtë keqje, që njerëzit të reflektojnë dhe të kthehen dhe të përmirësojnë vetët e tyre. Prandaj vëllezër, dhe e fundit është nga gjërat të cilët e bën njeriu që ket ankth apo depresion është sepse ai është i hutuar ose e ka humbur logjikën e takimit në ditën kur do të takohet në ditën e kiametit me Zotin e gjithësisë. Pra, humbja e vëmendjes dhe hutimi që ti e të duket si e largët shumë ditën kur do të dalësh para Zotit do të të japësh llogari për veprat e tuja, kjo gjë i bën njeriu çfarë? I bën njeriu që duke u hutuar dhe duke e patur këtë ndjenjen e largësisë e bën që të krijohet ankthi dhe depresioni. Sepse në këtë rast ai i cili e mendon se do të dali para Zotit edhe e beson dhe ka bindje të sigurt, kjo çfarë bën? E shtyn njeriu që të veprojë vepra të mira dhe e pastron shpirtin e tij nga të gjitha këto lloj sëmundjesh me qëllim që shpirti i tij të nxisi trupin, që ai trup veprojë vepra të mira. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në hadith, thot në trupin e njeriu është një copë mishi, nëse përmirësohet e gjithë trupi përmirësohet. Dhe nëse ai prishet e gjithë trupi prishet dhe kjo është zemra. Pra që do thot se zemra që është logjika e njeriu që nëpërmjet kësaj nxiten veprimet e njeriu dhe ai vazhdon dhe vepron, mirë apo keq. E lusim Zotin xhelel xhelaluhu që të na ruaj ne nga këto smundje shpirtërore dhe lusim Allahun xhelel xhelaluhu
që të na zbukuroj imanin dhe të na bëja të dashur në zemrat dhe në shpirtrat tonë.